Jemi përsëri së bashku, ka një lajm të fundit sa i takon një kërkesë nga ana e SPAK lidhur me çështjen e kompleksit Partizani. Un kam në një lidhje direkte kolegun Eni Ferhati që të na jap më tepër detaje sa i takon rastit të zotit Jamar Brëmalltezi dhe Sali Berishës. Po Eni. Përshëndetje Sidorela, prokuroria e posaçme, pra SPAK ka njoftuar zyrtarisht Jamar Brëmalltezin për ta pyetur ditën e nesërme lidhur me hetimin e çështjes së privatizimit të ish kompleksit Partizani si person ndaj të cilit zhvillohen hetime. Ndërkohë që po ashtu, prokuroria e posaçme i ka dërguar një ftesë për të marrë në pyetje po në cilësinë e personit nën hetim edhe ish kryeministrin Berisha, i cili sipas ftesës së prokurorisë posaçme duhet të paraqitet të njëjtën në orën 10 pranë SPAK për të marrë në pyetje nga prokurorët dhe agentët e byros kombëtare të hetimit, të cilët kanë hetuar prej më shumë se 3 vitesh pikërisht këtë çështje mbi bazën e kallëzimit të dorëzuar në SPAK nga ish-kryetari i grupit parlamentar socialist Tauland Balla. Sipas informacioneve që un kam siguruar Sidorela, avokatët e zotit Berisha, konkretisht së Kolmëngjezi dhe Genc Gjokutaj, i kanë thyer një përgjigje prokurorisë posaçme që të caktohet një datë tjetër për të marrë në pyetje personin nën hetim, Sali Berisha, tashmë me mas sigurie arrest në shtëpi prej 30 dhjetorit të vitit të kaluar, prej më shumë se 2 javësh zoti Berisha është izoluar në banesën e tij, në pallatin i cili ndodhet në rrugën Mustafa Matoiti dhe kështu avokatet e zotit Berisha kanë kërkuar që të caktohet një datë tjetër pasi ata e kanë të pamundur që të paraqiten pas nesër, pra të njëjtën në orën 10 në prokurorinë e posaçme së bashku me klientin e tyre. Nuk dihet se si do tjetë përgjigja apo pritja e kësaj kërkese të avokatëve të zotit Berisha, ndërkohë që ditën e nesërme avokatët e Jamar Brëmalltezit besohet që do tjenë të pranishëm së bashku me klientin e tyre, pra dhëndrin e ish kryeministrit Berisha, Jamar Brëmalltezi dhe ky i fundit me masën e sigurisë arrest shtëpie pasi ju zbut kjo masë nga masa e arrestit në burg në masën e arrestit të shtëpi nga gjykata e posaçme e apelit kundër korrupsionit dhe krimit të organizuar. Që është mbetet për të parë nëse Eni, të lutem, se vetëm një gjë nuk kuptova. Më shpjegon dot cila është arsyeja kryesore pse avokatët duan një datë tjetër dhe jo të njëjtën? Pikërisht, për shkak të disa angazhimeve që avokatët e zotit Berisha kanë pikërisht ditën kur prokuroria e posaçme ka dërguar ftesën, jo për ndonjë arsye tjetër, ndoshta mund të kenë planifikuar çështet e tjera gjyqësore në atë orë ose udhtime jashtë vendit, megjithatë mbetet për të parë nëse do të caktohet një datë tjetër. Sipas rregullores, në bazë se avokatët e zotit Berisha mungojnë, duhet të shtyhet kjo datë apo duhet patjetër të paraqitet të njëjtën? Patjetër, në bazë të dispozitave ligjore në fuqi, një person i cili është nën hetim dhe merret në pyetje zyrtarisht nga prokuroria e posaçme, duhet të merret në pyetje në praninë e avokatit mbrojtës të tij. Kështu që ndodhur në këto kushte, kam përshtypjen që prezenca e mbrojtës ligjore të zotit Berisha është e detyrueshme në një seancë marrjesh në pyetje, por kjo do të jetë hera e parë që zoti Berisha do të kalojë pragun e kësaj dere që ndodhet pas meje, pra pragun e prokurorisë së posaçme për të marrë në pyetje si person nën hetim dhe i dyshuar për veprën penale të korrupsionit pasiv lidhur me dosjen e privatizimit të ish kompleksit Partizani, ku krahas zotit Berisha, krahas Jamar Brëmalltezit, i cili ndodhet në arrest shtëpie, por prokuroria e posaçme ka parë lajmëruar se ka depozituar një rekurs në gjykatën e lartë ku kërkon kthimin e tij në qeli, pra të lihet në fushi masa e arrestit me burg dhe jo ashtu siç vendosi gjyqtarja e apelit Engeleda Uldashi, e cila zbuti masën e sigurisë në arrest shtëpie. Megjithatë, Sidorela më lejo që të informoj që ditën e sotme ka patur dhe një lajm tjetër lidhur pikërisht me ish-kryeministrin Sali Berisha, pasi avokatët Jo, vetëm një moment. Eni, Kolmëngjesi dhe Genc Gjokutaj vetëm të pyes për diçka. Të lutem, përpara se të dalte kërkesa e avokatëve të zotit Berisha, e kërkojnë të enten në SPAK. Në rast se do të enten kurdo që të ndodh, do të merret në pyetje Berisha në pranit të avokatëve të tij. Kjo do të ishte edhe hera e parë që do dilte nga shtëpia që nga data 30 dhjetor që ka nisur dhe masa arrestit e të tjerë me radhë. Në momentin që merret në pyetje për çështjen Partizani, për të cilën është dhënë një masë gjatë kohës që ai është në hetim, do të merret në disa raste në pyetje apo do të përfundojë gjithçka në një ditë të vetme, apo nuk është e përcaktuar diçka e tillë? Sa marr shkase edhe nga zoti Ilir Beqa që shtirur shumë herë për sterilizimin për shembull.
Si të rrira çështje të cilat janë të cilësuara komplekse, edhe nga vetë prokuroria e posaçme mund të kërkojnë disa seanca marje në pyetje, ndoshta edhe të zgjatura në afat kohor për personat të cilët janë në hetim. Por kjo mbetet të do të shikohet rrugës në rast se Zoti Berisha do të jetë, po themi, bashkëpunues, apo do të arrijë që të përgjigjet të gjitha pyetjeve apo pretendimeve të prokurorisë posaçme, pasi personat në hetim kanë të drejtë që të marrin edhe kohë lidhur gjatë momenteve kur merren pyetje për momente të caktuara, të cilët ata nuk mund të jenë të qartë, patjetër që i jepet kohë që të paraqiten në një ditë tjetër për të dhënë shpjegimet që kërkon prokuroria e posaçme lidhur me rolin që kanë patur në një dosje konkrete. Kështu që duke patur parasysh që çështja e privatizimit të ish-kompleksit Partizani është një çështje goxha komplekse për cilën prokuroria e posaçme ka hetuar më shumë se 2 vite dhe ende po vijon të hetoj, sepse jemi ende në fazën e hetimeve paraprake ku nuk është mbyllur hetimi në total, sepse do të kishim një dërgim të dosjes në gjykat në rast se do të ishim para këtyre kushteve, kështu që besoj që Zoti Berisha do të paraqitet disa herë duke patur parasysh gjithmonë vetëm elementin e kompleksitetit të kësaj çështje, pasi ka patur një kundërshtit madhe dhe po thuaj se prokurorët dhe avokatet e Zotit Berisha ka qenë diametralisht kundër në interpretimin e fakteve apo të dhënave që kanë dalë nga ky hetim i prokurorisë së posaçme. Ndalemi te kërkesa e avokatëve të Zotit Berisha sot. Po, në fakt, ditën e djeshme është dorëzuar kërkesa në fjalë, ku avokatet e Zotit Berisha, pra Sokol Mingjezi dhe Genz Gjakutaj, kanë depozituar një kërkesë të veçantë në prokurorin e posaçme në SPAK, ku ata kërkojnë që për Zotin Berisha të ketë një leje të posaçme që ai të marrë pjesë në seancat plenare që zhvillohen në Kuvendin e Republikës së Shqipërisë, pasi sipas tyre ky është një detyrim jo vetëm ligjor, por edhe kushtetues si ligjvënës, pra në cilësinë e ligjvënësit që Zoti Berisha e gëzon ende, pra mandatin e deputetit, edhe pse ndaj tij është vendosur masa e arrestit në shtëpi prej 30 dhjetorit të vitit të kaluar, për rreth 2 javë Zoti Berisha është izoluar dhe kjo masë dihet erdhi pas fakteve se Zoti Berisha nuk zbatoi masën e parë që u caktua ndaj tij, atë të detyrimit për të paraqitur në policinë gjyqësore dhe ato të ndalimit të daljes jashtë vendit. Masën e dytë Zoti Berisha fakte ka zbatuar me përpikmëri, pasi në asnjë moment nuk është larguar nga territori i Republikës së Shqipërisë, por ai nuk u paraqit për 4 herë radhazin në prokurorinë e posaçme, ashtu siç kishte vendosur gjykata në fakt në vendimin e saj të parë, dhe në këto kushte SPAK kërkoi ashpërsim të masës së sigurisë duke marrë edhe miratimin e Kuvendit të Republikës së Shqipërisë. Ndërkohë që për këtë dosje si dorëra, pra privatizimin e ish-kompleksit Partizani, është i akuzuar edhe biznesmeni dhe ndërtuesi Fatmir Bektashi, i cili në fakt e ka zbatuar me pikpikmëri masën e detyrimit të paraqitjes. Herën e fundit ai është paraqitur ditën e hënë, pra ditën e djeshme, pranë zyrave të SPAK, ku ka firmosur në pas të kësaj masë, ndërkohë që pritet të jetë edhe ai në listën e personave që do të pyetet nga prokurorët e çështjes, por dhe oficerët e BKS lidhur me procedurat që janë ndjekur për privatizimin e ish-kompleksit Partizani, ku SPAK krahas akuzës së korrupsionit pasiv dhe aktiv që kanë ngritur për Zotin Berisha dhe dhëndrën e tij Amar Bërmaltezi, akuzon edhe biznesmenin Fatmir Bektashe për korrupsion, por edhe për pastrim parash, gjithashtu me shtetasin Jamar Bërmaltezi. Gjithashtu, me të drejtë ti e cek që edhe Jamar Bërmaltezi do të pyetet për çështjen e kompleksit Partizani, një tjetër person i cili është në arrest shtëpie, bëhet fjalë për dhëndrin e Zotit Sali Berisha, i përfshirë në këtë dosje për cilën SPAK ka kërkuar dhe masat e ndërmara. Në ditë të ndryshme, apo jo, nesër është dita kur do të merret në pyetje Maltezi, ka konfirmuar pala e tij avokatëve prezencën në SPAK? Deri në këtë moment, si Dorela, sepse është një lajm i minutave të fundit, ende nuk kemi arritur të kemi një kontakt me avokatet e Zotit Jamar Bërmaltezi, qoftë avokaten Vasilika Jusi, por edhe Zotin Klodian Skënderi, ndërkohë që për avokatet e Zotit Berisha, të cilët kanë rezultuar të disponueshëm deri në këtë moment, na kanë konfirmuar pikërisht faktin që do të kërkojnë një datë tjetër për sa kohë që e kanë pamundur që të paraqiten të njëjtën në orën 10 së bashku me klientin e tyre, Zotin Berisha, i cili patjetër do të shoqërohet në bazë të procedurave standarde me një makinë policie nga banesa e tij në drejtim të prokurorisë së posaçme për të marrë pyetje si person në hetim. Është kjo procedura standarde, paktën që ndiqet me personat të cilët janë me masën në arrest në shtëpi, pra
eskortimi i tyre, po themi, apo transportimi i tyre nga banesa në prokurori, kryet nga forcat e policisë, komisariatit për katës, në këtë rast është komisariati numër 1, ai që mbulon pikërisht territorin ku banon edhe zoti Berisha në rrugën Mustafa Matohiti. E kuptoj qartë. Mirë. Eni, do doja në fakt ndalesha në një temë krejt tjetër që nuk ka të bëjë me Berishën në këto momente, por ka të bëjë padyshim për zhvillimet në Shkodër, ku rreth 50 forca të policisë së Shkodrës, përfshirë dhe FNSH-n, por edhe një grup i Reneas, zhvilluan një kontroll të befasishëm në një fshat të Shkodrës për arrestimin e Elion Hatos, i shpallur në kërkim si i dyshuar në dosjen Metamorfoza dhe i njohur gjithashtu edhe si një mik i Ervis Martinaj. Të lutem, më shpjegon dot konkretisht, ne jemi duke ndjekur dhe pamjet dhe video të siguruara, se çfarë ka ndodhur? Po, së dërrejra, në fakt më lejoni që fillimisht të bëjmë dije që më lidhur me këtë rast i cili është publikuar në bëmjën e djeshme për herë të parë në Euronews Albania, kemi edhe një verifikim që ka nisur nga agjensia e mbikëqyrjes policore, pikërisht në bazën e lajmit që ka prodhuar Euronews Albania, lidhur me procedurat që ka zbatuar policia e Shkodrës, në këtë rast forcat e ndërhyrjes së shpejtë apo forcat e sigurisë kombëtare, siç njihen tashmë në policinë e shtetit, lidhur me një operacion policor të zhvilluar ditën e hënë në orën 5:08 minuta të mëngjesit, ku një tog e forcave të ndërhyrjes së shpejtë së bashku me një tog të forcave Renea kanë vëritur në fshatin Shtoj i Vjetër të qytetit të Shkodrës, në një banesë e cila rezulton që të jetë në emër të shtetasit Eliker Hato, i cili është vëllai i Elion Hatos, një emër i njohur për drejtësinë dhe autoritetet lizbatuese, pasi njihet si mik i ngushtë i Ervis Martinajt, i skeduar në fakt edhe në ngjarjen e rënd të 2018-s më 5 tetor në zonën e bllokut, ku krahas Ervis Martinajt i plagosur rënd mbeti pikërisht edhe Elion Hato. Por më pas Elion Hato është ekspozuar në bazë të operacionit të koduar Metamorfoza, kundaj tij ka edhe një masë sigurie të lëshuar nga gjykata e posaçme, lidhur me disa akuzat të rënda penale, si grup kriminal, sigurim kushtes për mjete dhe për vrasje, ndërkohë që objekti këtij kontrolli, sipas burimeve nga policia e Shkodrës, ka qenë pikërisht kapja e shtetasit në kërkim nga SPAK Elion Hato. Por në kushtet kur në këtë banesë, sipas informacioneve, në orët e para të mëngjesit të ditës së djeshme nuk ka patur persona brenda në banesë, efektivet e policisë, së forcave të ndërhyrjes shpejtë dhe Renea kanë kapërcyer gardin e banesës dhe janë ndeshur me disa qen të shtëpisë, të cilat kanë qenë të zgjidhur dhe në këto kushte, përsa kohë që sipas informacioneve kafshët janë vërsulur forcave të policisë, ata janë detyruar që të qëllojnë në drejtim të tyre dhe sipas informacioneve një prej qenve të racave të ndryshme kanë ngordhur, ndërkohë që një tjetër kanë mbetur i gjymtuar. Lidhur me këtë rast kemi patur edhe një prononcim të vetë pronarit të kësaj banese, vëllait të shtetasit në kërkim Elion Hato, i kërkuar nga SPAK, dhe ky shtetas ka pretenduar që veprimet e policisë kanë qenë të kundërlishme, megjithëse nga ana tjetër uniformat blu pretendojnë që është një procedurë standarde në raste të tilla dhe e bazuar në ligj, në kushtet kur po themi një operacion apo puna e policisë pengohet, në të raste edhe nga qend duhet të qëllohet për t'i neutralizuar ato. Megjithatë, do të jetë verifikimi që unë thash në fillim i agjencisë së mbikëqyrjes policore për të parë nëse janë zbatuar apo jo procedurat standarde në një operacion të mirëfill të policor për kapjen e një personi që në fund të fundit sipas burimeve etiketohet si një person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, megjithse vllai i tij pretendon se ai nuk ka pse banesa e tij të jetë objekt i kontrolleve, kur nuk ka një lidhje me vllain apo me aktivitetin e palishëm të tij. E kuptoj qartë. Eni, përpara se të të falenderoj, të lutem, na jep disa informacione shtesë për Elion Haton, një se mik i ngushtë i Ervis Martinaj, ka qenë pjesë e gjithçka që ndodhi në bllok në 2018-ën. Çfarë dihet për të? Tjetër. Elion Hato në fakt është i skeduar rreth vitit 2013-2014 në një ngjarje tjetër të rëndë në atë kohë. Në këto vite ai ka filluar që të skedohet në listat e personave të cilët njihen kontingjent për policinë e shtetit. Pas ngjarjes së bllokut gjithashtu ai mendohet që të ketë qenë një person i lidhur ngushtë me Ervis Martinaj, ndërkohë që emri për herë të fundit u skedua gjatë operacionit Metamorfoza, ku u lëshuan disa urdhër arreste në majtë të vitit 2022 dhe prej asaj kohë në fakt kam informacione që janë zhvilluar disa operacione për kapin e ti, janë zhvilluar kontrole në disa zonat të vendit, por nuk është bërë i mundur. Gjithashtu dyshohet në fakt për policinë që Elion Hato mund të jetë një nga personat
i cili realisht mund tjetë një potencial për të marrë hak lidur me atë çfarë i ka ndodhur Ervis Martinez, duke padur parasysh faktin që ka qenë një mik i ngushtë i tij, dhe për policinë ka dyshime që ai mund të hakmerret lidur me zhdukjen e Ervis Martinez, për cilin fakt që prej 8 gushtit të vitit të kaluar ende nuk ka asnjë informacion, dhe pse autoritetet kanë dyshime që ai të jetë eliminuar fizikisht, hetimet të cilët nisën nga prokuroria e Kurbinit për akuzën e rrëmbimit të personit ende nuk kanë dalë në një konkluzion final, edhe pse sipas informacioneve të mia ka patur disa kontrole, në fakt kontrole të cilat janë kryer mbi dyshimet për të gjetur kufomën e eliminuar të këtij shtetasi, megjithse ende nuk ka një version zyrtar të autoriteteve vizbatuese në bazë të provave konkrete që mund të jenë gjetur nga këto kontrole dhe hetime që vijojnë prej më shumë se një viti e gjysëm, ndërkohë që nga ana tjetër për Ervis Martinez ka një urdhër kërkimi ndërkombëtar nga prokuroria e posaçme si person i dyshuar dhe i akuzuar pikërisht në operacionin në kuadër të operacionit të koduar Metamorfoza. Të falenderoj jeni për gjithë informacionin, qoftë nga çështja e kompleksit Partizani, po ashtu edhe në këtë aksion të Reneas dhe FNSH-s në Shkodër. Faleminderit.